Nëse ke probleme me akne, të atëherë je duke bërë këto 7 gabime çdo ditë pa e vënë re. Disa faktorë befasues si larja e dhëmbëve dhe larja e fytyrës në të njëjtën kohë mund të rrisin rrezikun për akne në fytyrë. Ne kemi bërë disa hulumtime për të zbuluar se cilat gabime të kujdesit për lëkurën mund të sabotojnë përpjekjet tuaja për një lëkurë të shëndetshme dhe të pastër. Përdorimi i letrave të lagura. Edhe pse vetë letrat e lagura nuk kanë gjasa të shkaktojnë shpërthime të akneve, ato mund të lënë pas pa pastërti dhe mbetje që mund të acarojnë fytyrën. Letrat e lagura përmbajnë alkol, aromë dhe përbërës të tjerë që mund të thajnë lëkurën. Nëse lëkura juaj është e ndjeshme, ka mundësi që fërkimi ta irritojë atë dhe të shkaktojë entje e inflamacion që mund të bllokojnë poret tuaja. Përdorimi i kremit të gabuar të diellit. Është e rëndësishme të mbroni lëkurën tuaj nga dielli, por disa lloj kremrash mund të shkaktojnë zhvillimin e akneve në fytyrë. Disa formula kremrash kundër diellit me bazë vaj mund të irritojnë lëkurën dhe të shkaktojnë acarime. Mënyra më e mirë për të mbrojtur lëkurën tuaj është të zgjidhni një krem hidratues gjatë ditës që përmban një SPF me spektër të gjerë dhe ta aplikoni gjithmonë në lëkurë të pastër. Mos pastrimi i syzeve. Nëse keni puçra rreth zonës ku mbani syzet, ka shumë të ngjarë që po harroni të pastroni kornizat e syzeve. Mjekët rekomandojnë pastrimin e kornizave të syzeve të paktën një herë në ditë. Larja e fytyrës më shumë se ç'duhet. Pastrimi i lëkurës suaj është një hap thelbësor në luftën dhe parandalimin e puçrave, por larja tepërt mund të bëjë pikërisht të kundërtën. Dermatologët besojnë se pastrimi më shumë se ç'duhet i lëkurës mund të prishë ekuilibrin. Përdorimi i shpesht i produkteve të flokëve. Disa produkte të kujdesit për flokët mund t'ju ndihmojnë në zbutjen e flokëve, por mund t'ju shkaktojnë akne. Shampot, balsamet dhe produktet e silimit mund të shkaktojnë lloje të ndryshme aknesh në zonën ku prekin flokët, ndaj duhet të tregoni kujdes. Larja e fytyrës në dush. Zakonisht kur bëjmë dush përdorim ujë të nxehtë, i cili është shumë irritues për lëkurën e fytyrës. Gjithashtu uji i nxehtë mund të shpërndajë dhe të lajë vajrat natyral në lëkurë, duke e lënë atë të thatë dhe të irrituar. Mos pastrimi pas një stërvitje. Të mos bërit dush pas palestre mund t'ju shkaktojë akne. Bakteret në lëkurën tuaj nga djersitja mund të bllokojnë poret dhe të çojnë acarim të fytyrës. Dermatologët të rekomandojnë të bëni dush me njëherë pas stërvitjes për të hequr djersën, vajin dhe papastërtitë që mund të jenë grumbulluar.